Сережа Хтуна студио, партнерса под Джоем Шом Зара, прецютите ме сенсе Емина Цяндър, еве резултати таш мож 2-0. Талим пак футболи на она, шо се псе ю, ти фтасим еве ме мисафирен тиме të dytë person të cilë është Adelina Emini. Mirë se erdhe, dashur. Mirë se gjej, faleminderit për pjesën, është kënaqësi imja të jem sonte me juve. Sa jemi te kjo puna e sportit, futbollit, a... Unë kam përcjell shumë edhe kam shpresu që sonte me fitu Gjermania, por si që po shihet, nuk kam pat edhe ekipi Gjermanisë, sikur se kombëtarja jonë, kështu që nuk e di dhe sa minuta kam bërë deri në fund, por po shpresojmë nëse eventualisht mund të abarazoj e të shkojnë në bashkëdhime të titoj. 2-0, shpesa që janë shumë të pak, të edhe 15 minuta ka me dhe në fund, kështu që këmë të kjesë. Okej, që përse mund të të njëni, prej kameraman vësë Albani, ose fatose me në abu një fotografi që në me e postu në Instagram edhe në Facebook, edhe vazhdimisht do të në vinë mesajë e deli në numërin 045-21-02-21. Që fatose përna bërë një foto, që apostojmë direkt në Instagram, të shuajmë që farë pytje do të kënë për Adelinën. Shumë, falimin veret. Besoj që do t'ju përgjigjesh me sinceritetet dhe pytjeve të shikusve që do t'i bërë për njëve. Sigurë është po. Tasim falimisht për projektin të andë matri që e ke lansu, kom duket 2 apo 3 javë? 3 javë. Shtot më saksesht. Oke, është pak më ndryshe kjo videoklip, është një ambient që dështë asë kemi po asë një klip tjetër, gjithmonë silen rreth ose në përbregdet Shqipëris ose në Kosovë, diku në studiet të mbylluna. Vendose me shku me Gjiru në Zvicër. Duke e foljur ty për këtë realizimi që une kam zgjedhë të bëjë në Zvicër, sinqerisht ka qenë një punë shumë e lotshme, një kostisht dhe knaci, sepse që në fillim të këngës kure ka marë, më ka asocu që kënga dhe melodia përkom me një vend si që është Zvicra. Unë kam qenë shumë shpesh atje dhe shumë lokacione dhe i kam vërejtur atje, kështu që vendosa, sigurisht që është shumë shtirë të merët leja për disa lokacione dhe bizotrojnë në regula strikte në Zvicër, dhe e kemi bërë të pa mundurën në disa lokacione se bashku me Beratin e produksionit Pink Moon, me cilin brenda 24 orëve mund të emlirisht që kemi flajt shumë pak orë dhe kemi bëgjum për shkak se thjesht dëshironim të ndrim të gjithë ato lokacione që veç i kishëm vërejtur dhe dëshironim të i mernim ato pamje të bukura. Kështu që e kemi bërë maksimumin dhe kemi punu shumë, sigurisht nga ka ndimu edhe Liri Joli, i cilë është për kujdes për kloktë dhe për grimin, e më staroj sigurisht edhe Teutën, Teuta Matoshi Përveshit, cilat ja ka pështatur njaftë mirë këngës dhe lokacioneve dhe cilat i kemi zgjedhur. Një këngë balad me ritëm në vete, një video e cila mjaftë mirë, duke pa tjetër ta falenderoj Beratin, produksionin Pink Moon, që ka bë një realizim të tjilë, sepse ne dim që në Kosovë apo dhe në rajon është vështirë të marim lokacionet bukura, e mështë të flasim për një vendi cili është totalisht i panjurë dhe se disa lokacione ndështë adhe kemi pasur pengesa për shkak të mos lejeve të cilat sigurisht nuk në lejonin të gjithanin. Ku dështë me shkua, ishte procedurë e gjata? Ishte sigurisht procedurë, ndështë të tërën nuk mund të atregoj për shkak se jemi endur në për shumë zyre, në për shumë njerës duke i pytur se ku mund të muarim leje. Ja kemi dalë mjaftë mirë, mund të them ka pak lokacione cilat nuk në kanë lejuar, po që e përgjithshmja ka dalë ashtu si që ne e kemi planifikuar dhe kemi dëshiruar që të jetë këtë videoklip. Ok, kjo edhe ma rëndësishmja, me dalë ashtu si që e keni planifiku. Rëgon pak për bashkëpunëtor në këngën cilën punove, taj që tekste ju ka përshtatë shumë mirë vendeve të përzidhura në Zvicër, qëfar përmbajtje ka tekste? Këngën e ka punuar Darko Dimitrov, një bashkëpunëtor i imi, cili kam bashkëpunuar edhe më herët në këngë para prake. Tekstin për herët parë dhe më thonë e kam shkruajtur unë, kësaj radhe, kështu që
Unë thjesht e kam provuar vetëm për shkak se edhe më herët unë kam shkruajtur ca vargje apo novela, disa poezi ko pas kohe, thjesht për relaksim, për qetësi. Kështu që vendosa që kësaj melodije, po sa e kam marrë nga kompozitori Darko, që ta shkruaj vetë dhe të jetë një këngë dashurie e pikrisht të lidhët me ato lokacionet të cilat janë. Pas ke pas nëjë frimzim, për me shkru ka në dashurisë? Frimzimin, ndoshta sigurisht kisha mu, kisha cek, ndoshta filmat, bisedat e ndryshme të cilat i zhvillojmë ne në ndajat të ndryshme, qoftë dhe prej romaneve. Kështu që ajo mund të them që ka qenë është ta frimzimi kryesor për këtë këngë. Kështu frimzim për jetës reale jo? Jo, sepse ne dim që çdo kush përjeton një lloj dashurie dhe se secili e kujton me nostalgji nëse e ka humbur, nëse e ka në sigurisht që vazhdon ta duaj atë me cilin është, ai ose ajo. Kështu që është një tekst që ka kushtuar mjaft mirë melodisë. Vazhdon me kujtuar ende. Dashuria për këngën është sigurisht... Që për këngën, edhe vitin e kaluar ke thonë njëjtë. Jo, vitin e kaluar më kujtohet pyetja, cila është dashuria juaj, dhe kam thënë që dashuria ime është libre, i cili më përcjell kudo, qoftë paradite, qoftë pasdite, dhe se dashuria tjetër është kënga, e cila është e pandashme jetës time. Tjetër, po flasim për dashurinë mjerëzore. Dashuria për familjen, për mes, për njerëz, për punën të cilin e bëj. Kjo është dashuria ime si la më rëtonë gjithë dhe. Të qenë mojna i djojë, dhe i librat. Unë kam thënë edhe prapi potencoj që sa i përket jetës profesionali, jëmë gjithë mune gatshme të ndaj me të gjithë adhuruesit dhe të gjithë njerëzit të cilit e dëgjojnë këngën time. Të e dinë që shikuzve shumë gjithë mune ju interesën, dhe mësë ata që i përcjellin edhe i duen konkretua, ju interesën me ditë pak për shambull edhe për pëlqimin që ko Adelina ndaj dikujt, ose ndoni lidhje, ose thjesht qëfar tipi më ndonë Adelina që është i përkrym për to? Momentalisht, jam shumë angazhuar me punë, ju e dinë e unë punoj në Radio Televizorin e Kosovës, një kosisht e kam ngarkuar vetën edhe kam marrë një përgjithsi shtesë si ligjëruese në Fakultetin Universiteti për Biznes dhe Teknologji. Këto të gjitha po më marrin shumë kohë, sigurisht, pjesën më të madhe të kohës, dhe se thjesht e kam të pamundur të gjej kohë edhe për diçka tjetër, por nuk ja lëna, është me thonë... Me të po, me herë, me na i djallë. Sigurisht që do të vi edhe ajo ditë, sepse të gjithë e presin një ditë që të gjenë njerin edhe apo atë të durin, kështu që edhe unë... Po e presë këtë momente? Po e presë. Po e presë dërisa të vje, kështu. Në regullë. Për ndryshe, tregom pak të guberisit që pas ka pas prej vitit kaluar, kjo puna dhe përgjithësia shtesë që e pas ke mërë, po të shkon mirë? Ke nisë ende? Kam filluar po të uaj se një vit, dhe se përpos përgjithësisë dhe përkushtimit që kam ndaj studentëve të mi, dhe ndaj punës të cilin e bëj, ndaj lëndës të cilin e ligjëroj, është knaqësi shumë e madhe, po e them edhe njerë dhe një përgjithësi shumë e madhe. Por që studentët dhe lënda është shumë atraktive, unë ligjëroj pikrisht marketingun medial, i cili përkon edhe lidhët me gjitha studimet në bachelor, master, e po ashtu tani jam në përfundim të doktoratës, kështu që me shumë knaqësi shkoj në klasë, me shumë knaqësi punoj me student dhe me shumë knaqësi punoj dhe e ligjëroj lëndën të cilën jam aktualisht në fakultet. Okej, një prej pytjeve që ka nërët është prej Ariana Krasnishit, të pytja ime për Adelinë është sa ka qenë si vjetën pushime, se pas ka marrë një gjyshë shumë mirë. Po isha pak sa, pasi që... Ishte koha, dhe me thënë, e faza e punimit e videoklipi që më ka marrë shumë kohë edhe shumë angazhem, po ashtu edhe disa provimi kam përfunduar në doktorat, kështu që e shfrytëzova një kohë sa do të shkurt të pushoj. Kam shfrytëzuar, dhe me thënë, pushimet në jug të Shqipërisë dhe në Greqi, po ashtu. Kështu që
faktit janë shkëputur nga të gjitha këto angazhime të cilat i kanë përditshme. A ke hunger baklav për Bajram? Baklav po, edhe baklavën e ka përgatit mami, e cila është një kuzhinjere shumë e mirë, njëkohësisht përgatitë ëmbëlsina jashtëzakonisht mira, kështu që nuk e kam hunger vetëm një pjesë, po shumë pjesë dhe gjatë ditës, po thuaj se e tërë shtëpia ishte mbushtu baklavë ëmbëlsina, dhe njëkohësisht jam edhe shumë adhuruese e ëmbëlsirave, kështu që ashtu si krejt natë që kemi pas në përshpia për këtë Bajram, baklav dhe mbëlsin, kur zë tjetër. Okej, përshëndetje shumë bukur për dokeni, përshëndetje për Adelinën, për lezët disa komente për pas pyetjeve. A këndo një ndërhyrje kirurgjike, thot Lirinda Mehmetaj? Deri më tani nuk kam bërë asnjë ndërhyrje, mendoj që duhet se cili të duket original ashtu si që dhe e ka falë zotit, kështu që nuk mendoj të bëj në një ndërhyrje, si dhe që tjetë duhet të mbesim i ata që realisht edhe jemi original vetë vetja. Me qenë se emri Adelina është gogja i shpesht kështu në vendin tonë, po edhe ka shumë Adelina në estradë, në skenën e muzikës që janë këngëtara, ka ndonë njerë me të nga tru dikush ose gjatë një interviste tjesht me u habit me të ndrumë bjemre në Adelin tjetër, në Adelina Bismaili, Tahire, krejt të tjera. Disa intervista po, në momentin kër është prezentu dhe më dhënë misafiri cili dhe tjetë në emision, e ka nga truar dhe më dhënë. Dhe sonde më neve është Adelina, për shambë njërë e di që ka nga truar me Tahiri, një thashe, kështë që ka ndodhë disa emisione po prezentuesit. Dhe po mduket shumica jo në bjëndina, po Adelina Tahire që në ka bjëndin. Thoj që gjithashto, ne isa e ndronë shkënë në krem pak ma tepër, Berisha, Ismaili, mbetet dhe shkone. A të pengon kështu që ka shumë Adelina në këtë estrat? Nuk me pengon, sepse se cilja e ka personalitetin, në më thënë karakteristikat se cilit ndryshojnë, kështu që unë konsideroj që pavarësisht endit e njëjtë, ne nuk jemi të një qoft nga natyra, qoft nga dukja, qoft nga prezentimi, qoft nga mënyra të kënduarit, qoft nga lojt e këngëve, kështu që se cilje përfaqësojmë vetën në mënyrë individuale. Okej. Përshëndetje Blerona dhe Adelina, thot, kam një pytje për Adelinën, keni kohë për ditë të zakonshme edhe si e kalion atë ditë? Unë e potencova edhe më herët. Kur s'ki me shku me ligjeru, kur s'ki me shkruj tekst, kur s'ki zirimet videoklipeve, që ka bon Adelina? Unë maksimalisht e shfrytëzoj kohën me familje, unë zgjohem në mëngjes dhe kam kështu si zakon në momentin që jam gjatë vikendeve në shtëpi, me prindrit e shfrytëzoj kohën maksimalisht të dalë në mëngjes, të pi një kafe, të eci dhe të relaksohem në parku të cilin ne kemi të gërmis, sigurisht që drekën e hajmë të gjithë në shtëpi, mbledhemi sepse nuk ndodhë shpesh të mbledhemi e tërë familja, sepse se cili gjatë javës është i angazhuar në pun të tyre, dhe sigurisht që edhe pse gjatë ditëve që kam pushim, unë shfrytëzoj sërish të lexoj pas dite, e po ashtu, ndoshta pak edhe të ndihmoj në shtëpi mamit në kuzhinë, ndoshta thjesht, jo për ta përgatitur të tërë, ndoshta drekun nëse darkon, por thjesht të gjindem aty të ndihmoj pak soa në përgatitjen e ushqimit që ajo i përgatit. Oke, të shkom hyrë në Instagram të ti, edhe s'pas ke postu shumë foto prej pushimet, po më duket, vesh një. E kam postuar një fotografi ose dy, më duket. Kjo është prej pushimet? Po. Kjo është në Greqi. Në pushim isha me miket nga Tirana dhe kam kaluar shumë mirë, nëse nuk gaboj është një fotografi për në Facebook, Gentën e përshëndet, nëse përna shikën. Nuk kam dajtu shumë, do shta por thjesht për ta tyrat monotoninë e cila më lodhi gjatë realizimit të videoklipit dhe provimeve cilat i kam pasur. Shqytëzova kështu. Ca dit pak me është put prej të këtyre angazhimeve. Adelin, ka shumë pytje që ka nërë në Instagram, të cilat pa dyshim që edhe ti mandej mundesh me i hymi, po janë interesante
Çka këndon në dush, thot Pazdia? Zakonisht këngë të huaja, çka do, nuk do të kisha veçuar, ndoshta, sepse çdo ditë këndoj strofa të ndryshme të këngëve të ndryshme. Unë shumë kënohet për Floren, ndoshta të dishte, thash më se kemi të njëjtën shprehi. A din me që të fli, tregoj që mundohet me ndihmu paka shumë në shpenë në anës. A je single, gjithashtu tregoj. Shumë bukur në gjyra e flokëve. A mund është me këndu këngën tënde që të përqenë mësë shumë të? Do shta dhe të kisha kënduar referin e fundit të këngës së fundit. Është të si atëherë. Me shumë knaqësi, nuk e di kush e ka shkruar mesazhin, po e përshëndes shumë. Nëse po navigoj. Si atëherë, unë ndë të dua si atëherë, nuk ndryshoj asgjë dhe pse kur nuk do të kem, nuk e di se për mua ty malia të merë, dhe pse pa ty njësoj me aromën të ndeflë. Kjo është tekstë që ke shkrujti? Kjo është refreni, po. Oke, shumë mirë Cinka. Dashët pikrisht me këngën e fundit që ke realizu, të ta përmbyllim edhe këtë bisedë, duke do ashtë në falëndëru dhe njëherë shumë, që ishe këtu shumë suksese në projekte që ke në plan, të ashtu edhe në dy obligimet e tjera që ke jashtë muzikës. Falënderit shumë, është gnaci imja, edhe kaluan shumë shpejt minutat të cilat të shumë së bashko. I përshëndes të gjithë adhuruesit dhe të gjithë publikun i cili e ndjek emisionin tuaj mjaftë shikuar.